Në këtë video, do të mësojmë foljen luaj. Do ta zgjedhojmë në kohën e tashme dhe në kohën e ardhme. Do të japim disa shembuj, një paragraf dhe do të mësojmë disa fjali të reja. Kjo video është pjesë e playlistit ton të sporteve. Le të fillojmë. Në kohën e tashme, in the present tense, I play. Unë luaj, I play. Ti luan, you play. Ai or ajo luan, he or she plays. Ne luajmë, we play. Ju luani, you play. Ata or ato luajnë, they play. For example, unë luaj futboll çdo fundjavë. I play football every weekend. Unë luaj futboll çdo fundjavë. Ai luan basketball me shokët e tij. He plays basketball with his friends. Ai luan basketball me shokët e tij. Ju luani tenis pas diteve. You play tennis in the afternoons. Ju luani tenis pas diteve. Në kohën e ardhme, in the future tense, I will play. Unë do të luaj, I will play. Ti do të luash, you will play. Ai or ajo do të luaj, he or she will play. Ne do të luajmë, we will play. Ju do të luani, you will play. Ata or ato do të luajnë, they will play. For example, ti do të luash në ndeshjen e nesërme. You will play in tomorrow's match. Ti do të luash në ndeshjen e nesërme. Ne do të luajmë në ekipin e shkollës. We will play on the school team. Ne do të luajmë në ekipin e shkollës. Ata do të luajnë së bashku këtë sezon. They will play together this season. Ata do të luajnë së bashku këtë sezon. A practice paragraph as always. Unë luaj futboll çdo javë për të qëndruar në formë, ndërsa ti luan basketball pas shkollës. I play football every week to stay in shape, while you play basketball after school. Ne luajmë shpesh në park me miqtë tanë dhe kalojmë kohë të bukur së bashku. We often play in the park with our friends and spend great time together. Edhe ata luajnë në ekipe të ndryshme dhe stërviten rregullisht. They also play on different teams and train regularly. Nesër unë do të luaj në një ndeshje të rëndësishme dhe ti do të luash për herë të parë në kampionat. Tomorrow I will play in an important match and you will play for the first time in the championship. Së bashku ne do të luajmë me pasion dhe energji. Together we will play with passion and energy. One more time, only in Albanian. Unë luaj futboll çdo javë për të qëndruar në formë, ndërsa ti luan basketball pas shkollës. Ne luajmë shpesh në park me miqtë tanë dhe kalojmë kohë të bukur së bashku. Edhe ata luajnë në ekipe të ndryshme dhe stërviten rregullisht. Nesër unë do të luaj në një ndeshje të rëndësishme dhe ti do të luash për herë të parë në kampionat. Së bashku, ne do të luajmë me pasion dhe energji. Vocabulary list from the examples. Luaj, I play. Unë luaj futboll. Football, football. Basketball, basketball. Unë luaj basketball. Tenis, tennis. Ti luan tenis, ose ne luajmë tenis. Fundjavë,
weekend. Ne luajmë në fundjavë. We play on the weekend. Pasditeve. Afternoons. Ai luan futboll pasditeve. He plays football afternoons. Ndeshje. A match. Ndeshje. Sot kemi një ndeshje. Today we have a match. Ekip. Team. Ekip. Ekipi ynë është i mirë. Our team is good. Stërviten. They train. Stërviten. Ata stërviten. And kampionat. Championship. Kampionat. Sot luajmë në kampionat. Today we play in the championship. And that's all about the verb luaj in the present and future tense. And I'll see you all in our next video in the playlist Learning Albanian Through Sports.